Ndonjëherë krijohet përshtypja që shoqëria shqiptare vuan vetëm për një problemi, dhe ai ka të bëjë me mungesën e kulturës. Kjo mungesë manifestohet në rrofshin e komunikimit, në kujdesin që shoqëria ja kushton ambientit, në kujdesin që shoqëria u kushton kafshëve e kështu me radhë. Sidomos në kapacitetin e saj për ta njohur të kaluarën dhe për ta ruajtur trashëgiminë e kulturore të së kaluarës. Pra, kultura në kuptimin e një gamë të gjerë problemesh, të cilat vijnë në shprehje sapo ajo provon të manifestohet. Për ta shqyrtuar për diskutim këtë çështje, në studio kam të ftuar Ali Dulën, doktor i fushës së komunikimit masiv. Natyrisht nuk do ta kursejmë vetëm për këtë çështje, sepse Dula është një si mirë edhe i shkëlqyer edhe i zhvillimeve politike e sociale, kështu që kemi nderin që ta rifillojmë ciklin e ri të emisionit Kuadër me të. Zoti Dula, mirë se erdhën në Kuadër. Mirë se u gjej, ju faleminderit për ftesën. Do të më pëlqente t'ja filloja bisedës me një pyetje më përgjithësuese. Pse në të gjitha rrafshët kjo mungesë e kulturës, sidomos në atë komunikimit? Atëherë, mendoj se si shoqëri, domethënë nuk kemi më shumë si shoqëri kritike, domethënë jemi një shoqëri, domethënë me një mentalitet jo kreativ, domethënë me një parazitje them totale. Dhe kjo sipas një kritiku, domethënë francez, domethënë Edgar Morin, domethënë e ka në mas të madhe si qasje, domethënë e ka kolonizuar, domethënë edhe gjithë globin dhe ka një, domethënë ekspansion global. Kjo mungesë e kulturës shfaqet, domethënë edhe në kulturën e komunikimit masiv, edhe në kulturën e komunikimit politik, kjo mungesë shfaqet në kulturën e sjelljes. Kjo mungesë shfaqet në kulturën e shkrimit, e kulturës së leximit, e kulturës së muzikës, artit etj. Etj. Pra kemi një sindrom, domethënë jo të mirë që neve na shfaqet domethënë edhe si të themi në sensin e Carl Jungut, domethënë si arketipe që ne i marrim do si shembulltyra, do të thon protagonistë ose personazhe të cilat nuk janë as motivacion, po as shembull që mund të ndërtojnë karakteret e ne, do të thon në sensin e gjithmonë po flas në sensin e kulturës. Pra mungesa e kulturës në termin e përgjithshëm tek ne, do të thon shfaqet edhe në prekjen e asaj që shpeshherë kemi quajtur edhe si kulturë masive, e cila i ka brutalizuar ndjenjat dhe i ka deformuar shijet, domethënë dhe mundohet që t'i kënaqë mentalitetet e ndryshme, dhe kjo pastaj domethënë kalon edhe te ajo pjesa që është edhe sistemi i vlerave, domethënë çka është vërtet sistemi i vlerave dhe ku në të vërtetë mungon kultura e komunikimit, por edhe kultura në përgjithësi si temë, domethënë në suazat të përgjithshme. Disa janë vënë fajin sistemi të arsimur i cili padyshim vun për shumë problemesh, po sidomos në rrafshin e asaj se ai nuk e kultivon të trinjt një farmyre kulturën e leximit. Sa që ndronë këj konstatim? Sistemi i arsimit në Kosovë, sidomos po flas në periudhën e pas luftës, ka krijuar një lloj eksperimenti, domethënë në gjithë shoqërinë tonë, sepse programet kurrikule të cilat kanë qenë në zbatime sipër ose të cilat kanë qenë të dedikuara për të zbatuar, domethënë gati 4-5 çdo 4-5 vite, domethënë kanë krijuar domethënë edhe modelet jo të favorshme në zbatimin real të tyre. Meqense jam ende pjesë e sistemit të arsimit, domethënë në vendin tonë, unë personalisht domethënë kam qenë i detyruar të mbaroj disa prej këtyre kurrikuleve, domethënë deri te kjo e fundit që është model finlandez. Edhe mendoj që nuk janë parë rrethanat, kriteret, as kushtet, më thonë, se sa mund të adaptohet një sistemi i tillë. Në Kosovë ne kemi pasur këto lloj eksperimentiza që nga koha edhe kur kam qenë student, më thonë, në kohën e sistemit të administratës unikut, dhe kohën e Daksnerit, nëse nuk gabohem, ka qenë një prej rektorëve, më thonë, i të instalum në atë kohë. Dhe gjithmonë këto reformat të cilat janë munduar që t'i adaptohen Kosovës, nuk është që kanë qenë të analizuara thellë mirë, mënyrë që të adaptohet. Kosova ka pasur një sistem të viteve 90-të, do të thonë, që është quajtur në atë kohë sistemi paralel. Në fakt, Serbia ka krijuar sistem paralel, sepse ne kemi krijuar sistem, do të thonë, tonës, kemi qenë në vendin tonë. Dhe atëherë ka qenë një sistemi arsimit, pavarësisht kushteve dhe rrethanave të cilat kanë ekzistuar, ka qenë unikal dhe ka qenë uniform, dhe edhe pse kushtet në atë kohë ku kanë qenë, do të thonë, nxënësit
e tan kanë krijuar janë arsimuar në kushtet jashtëzakonisht të vështira, por rezultatet kanë qenë jashtëzakonisht të theksuara. Madje figurat kyçe, domethënë të establishmentit politik të Kosovës kanë kryer pikrisht në ato periudha, domethënë dhe kanë pasur kualifikime dinjitoze në atë kohë. Prandaj po them se sistemi i arsimit ka ndikuar në Kosovë mjaft edhe në këtë pyetje që thatë ju, domethënë ka krijuar pasojë edhe në pyetjen që e parashtruat ju. Kur shikojmë në retrospektiv, na duket sikur po i identifikojmë fajtorët, edhe kryesisht në opinionin publik mbizotron ideja se qeverisjet e Këqija në farë mënyre i kanë lënë pasojat e veta edhe në sektorët e veçantë, këtë rast edhe të arsimit. Mirë po, para Niku, ju e patët një reagim me titull politikisht populli parësimuar. Edhe një farë mënyre u angarkonit fajen kryesisht qytetarëve. Natyrisht, gjithmonë them që vetëdia qytetare, kushtjenca qytetare është ajo e cila mund t'i parapri proceseve jashtëzakonisht. Dhe kjo është parë edhe në zgjedhjet e fundit, sepse qytetarët kanë dashur që të krijojnë, domethënë, një ambient të ri politik. Për shkak të mjegullnajve të ndryshme politike, duke parë, domethënë, duke qenë dëshmitarë dhe ne këtu kanë pasur, domethënë, shantazhe të ndryshme, domethënë ka pasur kërcënime të ndryshme, ka pasur korrupsion të jashtëzakonshëm, ka qenë jashtëzakonisht në nivel të lartë një praktikë, një kleptokracie, domethënë në spektrin politik të Kosovës, të cilat pastaj edhe kanë zbatuar, domethënë për hir të kanë zbatuar, domethënë ideologjitë të ndryshme për intereseve personale. Por në këtë pandehje time që e kam thënë unë, domethënë si popull politikisht i parësimuar, nuk është që ndaj mendimin. Absolutisht, besoj që edhe ju pajtoni, po besoj që edhe ata që do të na shikojnë edhe dëgjojnë, domethënë do të pajtojnë. Unë kam përdorur vetëm një pjesë të një teorie të Bertolt Brechtit, i cili domethënë i ka kategorizon domethënë njerëz të politikisht të parësimuar si njerëz më të rrezikshëm, domethënë në një shoqëri, sepse ata nuk analizojnë, nuk gjykojnë, nuk kanë gjykime reale për politikën, për shkak se nuk kanë qenë të interesuar, domethënë dhe kjo apati ndaj proceseve zhvillimeve politike në një shoqëri pastaj bëhet si shkak ose si pasojë e abuzimit të aty spektri politik ose të njerëzve të cilët udhëheqin me politikën. Prandaj mendoj që ngritja e kushtjencës qytetare ka bërë që në vende të ndryshme, domethënë të ketë edhe një zhvillim, domethënë edhe të një masë kritike, domethënë ka zhvilluar edhe masën kritike, por edhe analizë për të bërë një hap më tutje në një shoqëri ku mund të ketë, domethënë edhe zhvillim të jetës më normale, të jetës më të prosperuar, të jetës më progresive etj. Pra, nuk është gjykimi im, është gjykimi i teorisë së Brechtit, i cili realisht edhe në një farë forme edhe ka gjetur një lloj zbatimi në shoqërinë tonë, sidomos në periudhën e pas luftës. Dhe kjo apati pastaj ka ardhur deri tek ngritja e një kushtjencës siç thash, domethënë në zgjedhjet e fundit. Tani nuk është që un mund ta lavdoj domethënë këtë ose atë pushtet, por që realisht kjo teori, domethënë si politikisht populli i arsimuar, ka qenë goxha i zbatuar si teori domethënë në shoqërinë tonë. Në këtë kontekst ndryshimesh e përplasjesh ose përpjekjesh për ndryshim, qoftë në rrafshin politik, kulturore, sociale. Sa mund të jemi optimist? A jeni ju optimist? Tani optimizmi ne si njerëz, domethënë si shoqëri gjithmonë kemi qenë domethënë si shoqëri optimiste, por në realisht ne si shoqëri jemi të ndarë. Edhe në aspektin, me qenë se ju jeni gazetarë, më thonë, edhe gazetaria këtu është të ndarë. Pra, ka një lloj presioni, dhe më thonë, të cenzurës dhe autocenzurës për hirë të intereseve ideologjike ose materiale atëherë. Pra, nuk është se kemi ndonjë solidarizim e zvete vetëm në rrethet e ngushta, pra, bëhet një solidarizim. Dhe ky solidarizim po të ishte më i madhë, sigurisht që edhe shoqëria, por edhe gazetaria në përgjithësi si fush nuk do të kritikohoj, po as nuk do të shohaj, po as nuk do të bëhej në nivel të tillë, do të thonë si po e shohim sot zhvillimin e shoqërisë edhe të gazetarisë në Kosovë, as nga politikanët, po as nga publiku i gjerë. Optimizmi në rrethana të sodit
është jashtëzakonisht, domethënë që të vlerësohet se realisht mund të ndodhë diçka e jashtëzakonshme në Kosovë. Fatkeqësisht ky optimizëm që ka qenë jashtëzakonisht i ngritur në nivel ka filluar që të zbehet. Dhe ky sinjal, domethënë, dhe kjo shenjë është edhe ikja, domethënë ose zbrazja e Kosovës nga ajo ura lidhse, domethënë mes shtetit dhe shoqërisë që është rinia. Rinia, domethënë, është indi i kombit shqiptar, domethënë, ka qenë, sepse ne shqiptarët, domethënë, nëse për diçka jemi krenuar, ka qenë, domethënë, pikrisht rinia e shoqërisë tonë. Dhe kjo ikje, kjo zbrazje e Kosovës, domethënë, nga segmenti më i rëndësishëm i vendit që është rinia, nga ajo fuqia kryesore, nga pasuria ose resursi kryesor i shtetit, fillon që ta zbehet edhe optimizmin, fatkeqësisht po e them. Uroj që të ndalet, por që për të ndalur kjo sigurisht që ka një dhe duhet bërë një punë e jashtëzakonshme nga institucionet e vendit. E kisha për qëllim që ta shtroja një pyetje më direkte, me që të pyeta për optimizmin edhe është fakt që duket që ka një farë lloj zbehje të kësaj ndjesie, si me thamë, të shoqërisë. Po, a i beson një establishmentit aktual, a ka fuqi, a i një farë mënyre, apo është i drejt një lloj shpjegimi që thonë disa që është establishmenti aktual është fundi i një tranzicioni politik? Uroj që t'jeve ashtu, uroj që ky establishment politik, të paktën nga percepcioni im dhe gjykimi im real, vetëm për real politikën e Kosovës, që tjetë, më thënë, establishmenti i fundit për të bërë tranzicionin e dur dhe për të hequr Kosova realisht ndaj procesëve eurointegruese, por që sa i besoj establishmentit këtij politik, sigurisht që ky establishment politik ka një punë të jashtëzakonshme për të bërë. Në qoftë se dhe me plot të drejtë, më thënë, me plot gojë dhe me plot bindje, po e them që akumulimi i problemeve, akumulimi i telasheve të themi në gjuhën popullore, që janë krijuar gjatë këtyre viteve, me koncesionet të ndryshme, me defekte dhe me fenomene e dukuri, dhe më thënë, më negative që kemi qenë, dhe më thënë, edhe ne, dhe më thënë, ndoshta në mënyrë indirekte pjesë marës, dhe më thënë, edhe si shoqëri, dhe më thënë, nuk është që duhet të shfaqësojmë komplet edhe si shoqëri, sepse të paktën bindjen e kanë marrë nga ne, kur them bindjen e kam fjallin tek vota, dhe më thënë, e kanë marrë pikrisht nga ne. Dhe nuk është se mund kryet për një mandat kjo punë, domethënë nga ky establishment politik. Sigurisht që pastaj kalkulimet edhe në kombinatorike të ndryshme të koalicionit mund të ndodhen edhe në zgjedhjet që pasojnë që mund vinë, domethënë nuk është se ky establishment ose një parti politike e cila ka marrë shumicën e votave mund të qeverisë vetëm, mund të bëhet domethënë një kombinatorik tjetër ose një pazar tjetër, domethënë me njerëz të cilët ose me partitë të cilët kanë qenë në qeverisë edhe më herët, por që primatin ky establishment duhet ta mbajë dhe duhet realisht i përmbahet asaj marrëveshje elektorale që e ka pasur me qytetarët, në mënyrë që realisht të paktën problemet kapitale dhe defektet kapitale të cilët janë shfaqur këtij vendi, do të thonë të menjanohen të paktën brenda mandatit të parë. Dhe pastaj të mirën, do të thonë hapa konkret drejt zhvillimeve reale, dhe më thënë, të vendit. Duke që problemet jenë komplekse, edhe një farë mënyre e ndihmojnë kuptimin, ndoshtë edhe bukfal, njëra tjetërën, një farë mënyre, bjen një problem e trash një tjetër, e kështu me radhë. Mirë po në këtë farë konteksti, hise ka pa dyshim edhe media. Si e shëhë misionin e saj, këtu e ma shumë se 20 vjetë tash mas lukte, ju e keni përjetuar vetë, sepse një farë mënyre jeni edhe publicist, e keni përjetuar vetë një lloj tranzicione prej medjave të shkruara, të televizionet, të kështu me radhë dhe të mediat online tash. Mediat në Kosovë, fatkeqësisht, mund të them, domethënë se nuk është se kanë luajtur rol, pikrisht në rolin të cilën në fakt duhet ta kenë ata si segmenti i shoqërisë civile. Ose ndoshta ta reformuloj pyetjen, e ka harruar media e Kosovës misionin e saj qendror? Absolutisht. Këtu desha të dalë edhe unë, domethënë. Misioni i medias, domethënë si segment jashtëzakonisht i rëndësishëm i shoqërisë civile, është korrektuesi i pushtetit.
Dhe kur them korrektuesi pushtetit, atëherë ky mision i saj nuk është që është harruar, por që fatkeqësisht media ka qenë servis i ose themi zotruese e shijeve të ndryshme politike apo publike. Dhe ky rol të cilin media në fakt e ka pasur, media Kosovë pikrisht kjo ka qenë edhe pika kryesore ku sot për shembull në qoftë se ne bënim një hulumtim ose një anketim me qytetarët, ne do të shihni se sa është zbehur kredibiliteti në një pjesëve të cilët madje që i quajmë mediat serioze. Dhe ky është një fakt jashtëzakonisht i hidhur për shkak që media si fuqi ose si faktor ndërmjetësues i cili krijon ose formson opinionin publik sot ka një tretman në Kosovë jashtëzakonisht jo të mirë, do të thënë jo për shkak që ne jemi dëshmitar të asaj që në qoftë se mirë vetëm një fakt, dhe ai fakt është se si mediat janë sponsorizuar nga ndërmarrjet e ndryshme publike. Dhe kemi pasur, unë kam hasur, do të thënë në një hulumtim të cilët e kam lexuar në kohë më parë, ndira rreth 58 media, do të thënë afër 60 media janë sponsorizuar nga Telekomi i Kosovës. Dhe ato media madje ka pasur një numër i madh atyre brendeve të cilat kanë qenë fakt fantome, mediat inekzistente. Dhe lind pyetja pastaj kujt i kanë shërbyer ato. Pra në qoftë se një media është sponsorizuar si media fantome, dhe mos flasim për media serioze të cilat, domethënë kanë marrë sponsorizime dhe kanë marrë mjete të ndryshme, domethënë nga ndërmarrje publike, dhe ato ndërmarrje publike pastaj sigurisht janë menaxhuar nga dikush, nga pjesë e njerëzve të cilët e këtij establishmenti politik. Pra, nuk është që është zbehur, dhe më thonë, roli i medjes, por tërsisht është humbur kredibiliteti. Dhe kjo fatkeqësisht, në qofë se media në një shoqëri, nuk e luan rolin e korektuesit të pushtetit, sinqerisht pastaj është përkeqardhje, dhe më thonë, edhe vetë zhvillimi i shoqërisë aty i vendi, sepse nuk ka tjetër, dhe më thonë, një faktor më të madh se sa media, në qoftë se miret parasysh gjithmonë nga ajo, nga ai këndi ose nga ai këndvështrimi që thuhet se media është pushteti i katërt. Dhe pikrisht pushteti i katërt është ai i cili duhet të jetë, domethënë, në funksion të informimit objektiv dhe korrektimit të pushtetit për t'i treguar defektet, domethënë pushtetit ose partive politike ku kanë gabuar dhe për t'i treguar dhe shoqërisë ato defekte, ato të lashtat të cilat vetë i bën, domethënë, institucionet ose pushtetet e ndryshme. Po, e qartë. Misioni saj nuk ka të bëjë, sidomos veç me korrektimin e politikës, po një farë mënyrë ndërlidhet edhe me misionin e saj për emancipimin e shoqërisë. Edhe ajo që ka në ofrojnë mediat shpesh është produkt, mos me qujtë fast food edhe ma tepër, edhe ma keci kaqë, mohënë që ma shumë kontribon në kushtimisht në devijimin, degenerimin e kështu me radhe. Si mund të edukojmë një media të pa edukat në një farë kuptimi? Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme. Media pa edukat, si mund të edukojmë? Në fakt, edukimi medias mund të bëhet vetëm kur bëhet injorimi asaj medie, kur media, ajo media anashkalohet dhe kur vlera, pesha dhe rëndësia e saj, domethënë, i bjen në qoftë se është media elektronike, domethënë radio apo gazeta ose media online, dhe nuk ka domethënë as shikueshmëri, nuk ka dëshmëri, as lëkime, pra thjesht një injorim i asaj media. Dhe në qoftë se shikohet pastaj niveli mbas një kohë, domethënë ky është domethënë mund të themi një lloj edukimi drejt për drejt i asaj medie nga vetë qytetarët. Kjo i bie që të edukohen fillimisht qytetarët. Absolutisht, sepse komponenta kryesore e medias përposë informimit edhe reaktimit është edhe edukimi i qytetarëve. Domethënë, dhe këtë edukim të qytetarëve, qoftë në sensin e politikës, qoftë në sensin e kulturës, media sikur e ka harruar, por ju thash edhe më herët, domethënë, është përkeqardhje, domethënë se si është degraduar misioni i shenjtë që ka media, domethënë, është degraduar, nuk dua ti generalizoj gjithmonë them, sepse ka edhe media të cilat mundohen ti përbajnë kodekseve ose etikës gazetareske, por në qoftë se miret parasysh nga ato media të cilët veten e vlerësojnë, por edhe në fakt edhe të tillë janë për nga buxheti, kam fjalën, për nga teknologjia, pastaj etj etj, të cilat i serviren publikut dhe quhen si media serioze. Dhe në anën tjetër, domethënë kjo kulturë, të cilën ata e kanë bërë
edhe nga aspekti politikës redaktoriale, por edhe nga aspekti asaj se cilës kauzi shërbejnë ata, është përkeqar, dhe më thonë, sepse nuk është media e cila në të vërtet, dhe më thonë, është pjesë e atij misionit të shenjtë të cilën e ka, siç e thash edhe në fillim, pra, si korrektuese e pushtetit, por edhe si edukuese e shoqërisë në sensin e përgjithshëm të fjalës. Lejo të hapi edhe një mini temë, një formulën këtë kuadër, sepse prap edhe në këtë drejtim mediat shpesh i ofryjnë aty në temave. Ndoshta për shkak të kompleksit të inferioritetit, ndoshta për shkak të kompleksit të identitetit racore, fetar. Këtu e 20 vjetë më tepër, domthonë është riciklu vazhdimisht një lloj teme për identitetin. Në kuadër të kësaj teme është folë shumë edhe për identitetin fetar, për sidomos për islamin. Këto ditë prap shpërtheu një lloj debati kështu ajo ideja e vjetër se nëse Evropa në farë mënyrë Bashkimi Evropian nuk na pranon për shkak të identitetit tonë fetar, ndoshta më mirë kishme qenë, më mirë ide absurde për ta homogenizuar shoqërinë në një fe vetëm që pranon Perëndimi. Si të duket këto debate dhe a justifikohen sot 20 vjet këto? Zakonisht nëse janë hapur brenda shoqërisë temat të tilla, domethënë që prekin besimin, që prekin fen, sigurisht që gjithmonë është krijuar një lloj PR-i brenda shoqërisë për të ikur, domethënë debateve të ndryshme ose për të ikur devijimeve të ndryshme politike të cilat kanë bërë domethënë pushtete të ndryshme. Por kur kjo krijohet nga intelektual të ndryshëm dhe nga intelektual të angazhuar që i themi ne, domethënë duke prekur tema të ndryshme, sidomos fetare, atëherë ndonjëherë më duken domethënë si temat jo absurde, por temat të cilat nuk mund të krijojnë një bindje të cilat mund të bëjnë, ato bindje të cilat pastaj mund të bëjnë ndryshime, dhe më thonë, pikrish në ato që thatë në homogenizimin e feve, sepse Evropa nuk në pranojnë, sepse jemi të tjilë, tjere, tjere. Shikoni, këtu ka një standard dual në trajtimin e besimeve, dhe më thonë, po flasë gjithmonë për shoqërinë tonë, cili është ai standardi dual? Sa herë që është prekur tema e besimit, domethënë gjithmonë është prekur domethënë vetëm pjesa e islamit, domethënë se është trajtuar dhe kështu, kështu, kështu. Për shkak që shqiptarët, domethënë ne jemi shumëmis domethënë të besimit islam dhe pastaj ky trajtim i standardit dual ka ardhur se çdo gjë që prek islamin sigurisht është trajtuar si një lloj relikti, domethënë islam oriental dhe është shfaqur një lloj despotizëm pastaj ndaj besimit islam. Pra, nga çarqe të ndryshme intelektual apo jo intelektual, politikan apo jo politikan. Pra një trajtim i tillë ka qenë jashtëzakonisht domethënë i keq, absurd dhe dashakeq mund të them ashtu. Ndërsa çdo gjë që është e pjesës së Oksidentit apo që domethënë pjesa e krishterë, domethënë është shfaqur si një lloj vlere e veçantë, domethënë si një lloj vlere që nuk dua domethënë as të mohoj as të pohoj këto. Po ky despotizëm ndaj islamit, do të thonë pikrisht ka ardhur nga çarqe të ndryshme të cilat kanë qenë vetë vërtet dashakeqe dhe të cilat kanë dashur që të destabilizojnë barazvlefshmërinë shoqërore, do të thonë, sepse një intelektual që ka integritet, pra intelektuali me integritet, ai ka ditur, do të thonë, gjithmonë të bëjë, do të thonë, një lloj barazvlefshmërie, do të thonë, brenda religjioneve shqiptare, sepse fundi fundit ne nuk është se jemi tash dhe jemi bërë tash në këto 20 vite ose në këto 3 dekade të fundit, dhe më thënë që jemi bërë me shumicë të besimit islam. Shqiptarët kanë kaluar provime, dhe më thënë, nga më të ndryshme që nga koha kohës, dhe më thënë që janë bërë me luftimet e mëdha, dhe më kohën e perandorisë osmane, deri tek rilindasit tanë kombëtarë. Dhe ata më së mirë e kanë mbrojtur barazëshmërinë. Dhe kjo pastaj nuk është që ka kaluar me ndonjë tolerancë e tjera, se fjala tolerancë shpesh përdoret në sensin jo të duhur, them, mos them në sensin të gabuar, kur themi fjala tolerancë fetare, sikur se diken ne nuk mund ta durojmë atë, domethënë. Dhe duhet ta tolerojmë për shkak të atij mosdurimit ton. Këtu mund themi ka pasur një lloj barazëshorie, një lloj bashkëtese, një lloj harmonie, domethënë, dhe kjo vazhdon ende të jetë, pavarësisht dashakçinjve, domethënë. Bindja për ta homogenizuar një shoqëri është e pamundur kjo, sepse çështja e besimit është çështja më senzitive, jo vetëm private, por e në përgjithësi, domethënë të një shoqërie. Pamarsisht praktikant apo jo praktikant mund të jetë një individ. Por çështja e besimit është çështja më ndjeshme
Dhe po e prekja aty sigurisht që edhe nëse është jo praktikant, edhe nëse bën për shembull gjëra të cilat nuk mund të lejohen në një besim të caktuar, prapse prap ai thot un jam i till dhe nuk dua të ndryshoj. Prandaj nuk është se them që është krijuar domethënë një pikpamje jo e mirë, sidomos të intelektualet, të cilat shpeshherë prekin tema, sikur se nuk kanë tema ose fenomene të tjera që të miren. Dhe kjo pastaj ka ndikuar që shpeshherë të krijohen pastaj edhe reagime të ndryshme, pastaj anime të ndryshme, domethënë fetare, deri tek komente të ndryshme të cilat kanë prekur edhe kulturën e komunikimit, sidomos tek interneti ose media, duke bërë fyrje, duke krijuar pastaj mjegullnaje të ndryshme njerëzve të cilat prekin, siç ju thash, domethënë te pjesa e identitetit, domethënë sepse realisht besimi edhe komi po ashtu, nuk diskutohet, është identiku kryesor, dhe më thonë, i një shoqërie, por edhe të individit, realisht. Kombi dhe gjithashtu besimi janë të pandara, dhe më thonë, këto. Dhe unë gjithmonë, dhe më thonë, isho në një simbioz, dhe më thonë, të brenda individit, por edhe brenda shoqërie. Dhe prandaj po them që njerëz të cilat kanë, intelektualit të cilat me të vërtet kanë integritet, duhet të din edhe se si ti trajtojnë tema, dhe më thonë, gjithmonë në suazat e një harmonie, sepse kjo harmoni nuk është e sodit, kjo harmoni, dhe më thonë, është e zhvilluar me shekujt e ndryshem, dhe sidomos tek ne, rilindësit tanë komtarë janë ata të cilat, dhe më thonë, e kanë zhvilluar dhe e kanë themit në një farë forme, e kanë bërë një lej themeli të kombit shqiptarë, dhe më thonë, kjo bashkjetesë. Por edhe në anën tjetër ka një themet një trajtim nga intelektual tanë të cilët edhe janë munduar, ose të themi në kuptimin rahaxhoksi tanë të cilët janë munduar dhe mëndon të mbrojnë fejen. Dhe thonë, edhe këtu ka një loj mungese objektivitetit. Mungese dhe objektivitetit, por edhe një qasje miope dhe më thonë ndaj mbrojtjes. Në qoftë, po flasë gjithmonë dhe thonë për njerëzve të cilët kanë dashur që ta mbrojnë, më thonë, islamin. Sepse funit islamin nuk ka kush e mbrojnë, i mbrojnë themelet të cilet janë të ti, më thonë, vetë Kurani është ai i cili e mbrojnë në mënyrën më së miri, dhe qasja tjetër mekanike. Cila është qasja mekanike, njerëzit të cilet kanë një, them, një njohuri jo të duhur, një njohuri jo të thellë, dhe më thonë, për islamin, dhe pastaj të tilët dalin dhe flasin, dhe më thonë, gjithë kohën se kështu, etherë. Nuk them që temat të ndryshme, dhe më thonë, janë ekskluzivitete, për individ të caktuar, por nocioni i kompetencës duhet të kuptohet sakt dhe në mënyrën e drejtë. Prandaj po them që edhe të tillët nuk është se i duan, domethënë, as islamit, por as shoqërisë, por gjithmonë duhet kemi, domethënë, njerëz të cilët me të vërtetë kanë kualifikimin e duhur për të diskutuar temat dhe çështjet të cilat me të vërtetë e trajtojnë edhe tek pjesa që parashtrohet pyetje, që mos bëj ndonjë digresion jashtëzakonisht të madh, domethënë tek pjesa e identitare të kombit tonë. Po, mirë, ndoshta debati riciklohet për arsye se historiografia, sidomos komuniste, ka shkaktuar dëmë të mëdha, me gjas ka pasqyru, me gjas edhe pa gjas, tash po fillojnë të dalin dëshmi tjera. Domthonë ka pasqyru diçka tjetër, edhe është krijuar një perceptim i gabuar mbi të kalurën. Domthonë edhe sidomos në raportet e shqiptarëve në kuadër të perandorisë osmane. Ndoshta për këtë shkak vjen e riciklohet shpesh ky lloj debati, sepse nuk e njohim mirë të kalurën, nuk e njohim trashëgimin ton kulturore prej periudhës osmane sidomos. Ja, absolutisht po. Pajtohem në këtë që thatë edhe ju, domethënë në këtë temë, nuk është se e njohim realisht, edhe nëse e kemi njohur, domethënë mjaft me defekte dhe me devijime të ndryshme, sepse realisht, unë nuk jam historian tashti, nuk është që duhet futem në pjesën e historisë, sepse është çështje, domethënë, tërësisht kompetente e historianëve, por qasja dhe dioptria e historianëve, domethënë, ndaj periudhave të ndryshme, domethënë, në cilën kanë kaluar kombi shqiptar, ka qenë jashtëzakonisht, domethënë, bardhëzi, nuk është se ka qenë kolorite. Pra, unë këtë qasje, domethënë, gjithmonë e kam kritikuar, sepse sigurisht, domethënë, nga koreshtja ime dhe arsa kam pasur mundësi, domethënë, që të lexoj nga pjesa e historisë, domethënë, nuk është se kombi shqiptar ka kaluar, domethënë, gjithmonë në terr, domethënë, vezi në errësirë e tjera, ka pasur periudha kur kombi shqiptar me të vërtet ka pasur ngritje edhe në kohën e perandorisë osmane, pastaj ka pasur ngritje edhe në kohën e
Relinda Svetan, të cilët pastaj kanë pasur tentativa të tjera e tjera për të pavarësuar si shtet Shqipëria, pavarësisht që pastaj ngjarjet pikrisht që kanë ardhur nga ngjarjet ose historike evropiane, të cilat ata e lan pastaj Shqipërinë këtë Shqipëri që e kemi, domethënë duke u shkputur, domethënë ato katër vilajete, domethënë nuk është se u bashkuan dhe u bën domethënë gjithë një Shqipëri. Pra nuk është realisht nuk e njohim, vetëm të vërtet nuk e njohim atë pjesën e vërtet të kombit tonë, domethënë se çka ka përjetuar, cila ka qenë historia reale e tij dhe kjo mungesë e njohurisë dhe dijes për cilën ne nuk e kemi trajtuar, ose nëse e kemi njohur, siç thash nga një literaturë për cilën gjithmonë ka qenë, domethënë qasja edhe dioptria, domethënë jashtëzakonisht bardhësi jo kolorite, ka ndikuar pastaj që të kemi ende njerëz të cilët janë të themi janë kalitur në një sistem të tillë, nga një literaturë të tillë dhe ka ardhur koha që sot pastaj ende domethënë të kemi tema të tilla të cilët trajtohen dhe pastaj krijojnë edhe reaksione të ndryshme domethënë tek qytetarët, të cilët sidomos tek gjeneratat e rejtë, të cilat gjenerata e rejtë domethënë i shikojnë gjërat tashmë më ndryshe edhe nga teknologjia dhe e komunikimit masiv edhe nga mass mediat, edhe qasja si qasje domethënë në arkivat është jashtëzakonisht domethënë më e lehtë se sa në kohën e një monizmit politik i cili ka krijuar pastaj edhe jetën institucionale edhe në çdo segment ka qenë domethënë e njëtrajtshme. Pikrisht kjo përshtypja që domethënë këto ide absurde vijnë prej njerëzve kushtimisht intelektual që kanë një lloj formimi të tillë, domethënë janë periudhës për mos thënë edhe në komuniste. Si do qoftë, me kalu të thelbi i qështjes, është Islami aktual, i mjaftu shumë aktual, për të qenë aktual. Guptimin që krizën që ata vendosin të tharmi i Islamit, mendojnë që është arkaik, nuk është i përshtatshëm me kulturën e sotme, një familje, kulturën globale. A qëndronë këtë konstatimin t'ju? Absolutisht jo. Jo, unë tani si një, më thonë, si një intelektual i ri, ose edhe si besimtar, më thonë, nuk është që mund të trajtojmë Islamin në atë formën, të tillet janë të ca të cilet realisht nuk e njohin Islamin. Islamin të quajmë arkaik, dhe më thonë, në kishte me qenë një fyrje, dhe më thonë, jo vetëm për Islamin, por për se cilin njeri i cilit, dhe më thonë, banë ende dhe do ta mbajë domethënë Islamin si besim të tij. Pse nuk është, sepse konsideroj se është një pasuri. Konsideroj se përderisa Islami domethënë në thelb të tij përmban paqen, në thelb të tij përmban mirësjellje, në thelb të tij përmban moralin, në thelb të tij përmban shtytje dhe nxitje për dije, që është themeli i progresit, themeli i prosperitetit, themeli i përparimit të një shoqërie, domethënë, atë nuk mund të quhet diçka arkaike. Arkaike është ajo e cila me të vërtetë, domethënë, të vë mbrapa, domethënë, nuk ka progres, nuk ka ndonjë zhvillim ku mund të shohësh domethënë dritë në fund të tunelit. Pra, etiketime të ndryshme, domethënë, kualifikime të tilla, të cilat mund të vinë nga çarqe të ndryshme, qoftë intelektuale, qoftë çarqe të ndryshme, domethënë anti-islame, me të vërtetë janë çasje dashakeqe dhe nuk është se përmbajnë realisht ose nuk njohin Islamin. Islami është, nuk dua ta quaj as modern, nuk dua ta quaj as postmodern, është i tillë si i tillë dhe i tillë duhet të qëndrojë. Është varet prej neve se sa pastaj ne e kuptojmë realisht Islamin. Dhe sa më shumë që mund të lexojmë, domethënë, atëherë do të shohim se me të vërtetë, domethënë, Islami është një pasuri edhe për individin, por edhe për shoqërinë e cila pastaj mund të jetë edhe si model, ashtu siç ka qenë në periudha të ndryshme model. Por një gjë dua të them kështu. Gjendja e muslimanëve në botë nuk mund të mirë si kundër argument ndaj Islamit. Pra, devijimet që mund të vinë devijimet ndryshme që mund të vinë nga vendet ndryshme islame, të cilat realisht janë shkputur nga fundamenti, domethënë janë shkputur nga Islami si dikur që ishin ata, ne nëse futemi në histori do të shohim domethënë edhe periudha të ndritura kur shkenca, sidomos shkencat eksakte kanë qenë edhe fusha e mjekësisë edhe
edhe fusha e filozofisë madje, domethënë nuk dua t'i përmendin tash ti Gazali, Ibn Rushdi, Ibn Sina etj etj, të cilat kanë shkëlqyer në periudhën e ndryshme, atëherë kur ishte errësirë në periudhën e kontinentit vjetër. Pra dikur kishte errësirë kontinenti vjetër dhe kishte shkëlqim diku tjetër. Pastaj në ndërkohë me sidomos me kohën e zhvillimit të viteve 1600 e kusur, kur pjesa e protestante do në filloj që të bëj disa reforma brenda kishës katolike, atëherë filloj të bëtën kontinenti vjetër të ketë një kahit dhe tjetër, dhe nërkaq periuda e ndrito dhe shkelqyshme që kishte periuda e vendeve islamet, ose pjesa aziatike apo Afrikës, dhe me të vërtet filluan që kryojnë sistemet të ndryshme jashtë fundamentit që kishin më herët. Pra, mund të them që kjo pjesa e etiketimi, e një etiketimi të tillë, me të vërtetë, jo vetëm që mund të jetë ofenduese, domethënë nga njerëz të cilët realisht nuk e njohin Islamin, por mund të jetë edhe të themi kështu destabilizuese në çarçet intelektuale, pastaj ku krijohen pastaj edhe debate dhe polemika tërësisht domethënë të gabuara. Jemi krejt në fund dhe prapë po i rikthehemi aktualitetit një mënyrë me gjithë këto tema, debate, edhe për gjëra që nuk janë, si të thush, nevojshme me ushtru për diskutim, po që në marrin kohë, në marrin energji. A ka hapësir, sepse tu duke ndryshu skenën politike, besoj që ndryshohet edhe skena kulturore një farë mënyre, shkon zinxhir, vargu i ndryshimeve. A ka hapësir për një entitet të ri, me mendësi të ri, për të vënë në skenën politike të Kosovës? Sigurisht që po. Ka hapësir, ndryshimet gjithmonë sjellin ndryshime. Dhe kërkoj ndjesë për ndryrje. Dhe ky entitet të jetë pa tjetër i shkarkuar për këtyre komplekseve të inferioritetit edhe komplekseve rrëth identitetit, që ta ketë të qartë, idin për identitetin e kështu me radhë. U mendoj se një nisje, dhe bëthën, vetëm se ka filluar, e tjilë si nëmosh me ndryshimin, dhe bëthën, edhe të establishmentit politik, dhe kjo entitet ju thash se ka mundësi për të kryuar dhe do të kryuar madje jo shumë larë kohësh. Gjeneratat e reja, brezi ri, i cili ka dritaren e hapur për të marrë edhe mësim, po për të marrë edhe përvoj, sidomos njerëz të cilët edukohen dhe shkollohen, në për qendrat të ndryshme, qoftë evropiane, po qoftë për te kontinentit vjetër, qoftë edhe në vendet të ndryshme, dhe më thënë, të lindjes në qofse. Pra, janë ata të cilat me të vërtet do të kryojnë një entitet edhe kulturor, por edhe politik, dhe do të shlirohen prej ngarkeseve të ndryshme të cilat kam pasur, si qëta edhe ju, dhe më thënë, ato ngarkeset e inferioritetit. Nuk është se ne mund të kemi, dhe më thënë, një shoqëri e jashtëzakonshme që mund të jetë, më thënë, edhe si shembul në rajon për punën e këti entitetit që të cilët e përmenën, por që unë jam jashtëzakonisht optimist që ka ikur ajo koha të cilën ne i kemi trajtuar gjonën nga pozicioni inferioritetit, qoftë kulturor, qoftë të artit, muzikës, po edhe të politikës tashmë, dhe bindja ime është se kjo entitet do tjetë edhe shtylla kryesore që do t'a jep edhe identikun e shoqërisë tonë në të ardhmen, sidomos gjithnjë po flasni në një identik jashtëzakonisht pozitiv. Shenjat janë të mira, sipas jush. Po shpresoj dhe besoj që po. Faleminderit për kohën që e ke ndarë për këtë intervistë. Isha i nderuar me të pasur këtu mysafir. Shpresoj edhe herave të tjera për tema që kushtimisht ja vlen t'i shtrojmë për diskutim. Kënaqësia ishte dhe ime, ju faleminderit edhe shumë për respektin dhe për ftesën, uroj që të rishimi gjithmonë për të mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit për të gjithë.